kryesh projekti im i parë me Nismu Lajn, kompozitorin. Besoj se është bërë një punë shumë e mirë dhe është një këngë që unë e preferoj shumë, u lidha direkt me këtë lloj muzike, me këtë lloj këngë. Bashkunova me For Infinite për videoklipin. Jam shumë i lumtur sepse u bë një profesionalizëm shumë i madh. Shpresoj të kemi shumë sukses dhe të kemi një ecje mjaft mirë. Një falënderim shumë i madh jam për zyshën time të Kantos që është marrë me profesionalizëm maksimal për arritjen time në muzikë. Faleminderit, po kështu dhe qendrën Pedagram. Falenderoj shumë kompozitorin tim dhe For Infinite për punën me profesionalizëm që më kanë bërë me mua. Faleminderit.